Vitet e fundit janë shtuar si përfaqe të mbjella me kultura bujqësore, kryesisht qepe patates, si dhe dru frutor, moll, kumbull dhe qershi. Shtimi i si përfaqe së këture kulturave bujqësore ka sjell ngopje të tregut e përjedhoi çmimet janë më të ulta dhe në jo pak raste prodhimet mbeten pashitura. Kryetari i Bashkisë Malij, Gëzim Topçiu, ka mendimin se iniciativa e lirë e fermerëve duhet respektuar, por sipas tij fermerët duhet jenë më të zgjuar në zgjedhjen e kulturave bujqësore në raport me tregun. Jemi në një treg të lirë dhe ne nuk mund të ngurtësojmë atë çfarë fermerët duan të mbjellin, se nuk e kemi dhe mundësi në fund fundit. Por tashmë ka ardhur koha që fermerët vetë, ne si bashki e veçanërisht sektori bujqësisë që kemi në bashki, por dhe në çdo njësi administrative, duhet që të rakordojnë veprimet e në fund të fundit të bëjnë mbjellje të zgjuara, të bëjnë një shpërndarje të gjithë kulturave bujqësore edhe si pas ofertës, edhe si pas fitimit, e në fund të fundit kjo pasaj krijon edhe problematika në qofë se në këto nuk rakordojnë edhe nuk ndërlidhen me të gjitha institucioneve. Ndaj dhe në disa raste prodhimet ka të pris të prodhimeve dhe kërkesa e tregut është me vogël, pasi ka një bum të këtyre prodhimeve, ose dhe kundërta. Ndaj, po të kemi një rakordim veprimesh si pas kërkes ofertës, unë besoj se kjo do ishte më fantastike në lidhje edhe me mbjelljet më të dura, jo se kjo do të arrijë maksimumin e mundshëm të asaj të cilën ne mendojmë, se asnjëherë nuk mund të arrijmë këtë punë, por në fund fundit do të kënaqim të dy palët në kuptimin më të mirë të fjalës, si fermerët, si tregun, si edhe prodhimin, për efekt të çmimeve që ata duhet të çojnë në familjet e tyre, se në fund fundit fitimi është ajo që në fund kënaq çdo fermer i cili e mbjell këtë tokë bujqësore. Këtë vit, vetëm në njësinë administrative Pirk, fermerët kanë mbjell 60 hektar qep më shumë se një vit më parë.